Unë jam me një nga Mitrovica këtu, jam në Brazil, ka ftu te vila e tij, vlla. O Lugo, po lere Mitrovicën, o Lugo. O Lugo, kam gjuajtur 500 euro dje unë, edhe ike në loja, pse ike, vlla? Ani ty, Gloku, unë nuk të njoh, vlla, s'di qa them. Po si s'më njeh ti, ti më kishe edhe shok, mos, si s'më njeh, mo. Nuk, Gloku është djalë nuk tope të njoh te trapez. loja, o vlla, nuk ishe në lojë dhe nuk mund t'jap gjykim ty, s'kam faj unë, vlla. Unë ika se u O tremba, zotëri, vlla. ti dje duhet të ishe futur në bagazh sipas Unë nuk sipas futem bagazh, normave kur vlla, TikTok-ut, unë e po. bëra një provokim aty mos e kapja tre luana si kapa dot, po unë u ndjeva i përdorur çik se profesori s'ma dha shansi të lozim 2 me 2. Jo, unë në vendin tënd do isha ndjeri i përdhunuar, jo i përdorur, vlla, po. Nuk e ka Bravo. fajin profesori, nuk e ka fajin profesori, e ke fajin në ti rregull. që pranove, e ke fajin ti që pranove dënimin, vlla. Të rregull, unë e pranova, tani robi dhe bën gabime, bëhet Po është pishmen. tjetër, shiko, është Çfarë tjetër do të bëjmë bësh tani? gabim, është tjetër të bësh gabim dhe është tjetër të vesh fuston. Dëgjo çik vlla, tani ti unë kam muhabet me profesorin se ti nuk ishe në lojë me mua. Mua pse mu pardjes më janë gjujt dhuratat e mia 100 euro, ku janë? Unë loza me lojra, ku janë? Ku janë lekët e mia? Nuk Dy e di, avione, vlla. dy paleta. Nuk e di, Sekond. vlla. Lungo, Po. ty të linde e drejta, të hapësh janë, vlla? live-in edhe të thuash zotëri XY që më ka këto gjera, të vi të mi hedhi. E kupton? Po, fiks. Kurse unë Lungo në TikTok, edhe njerëz se do ta sqaroj muhabetin e dënimit, mos e merr kaq kështu. Po problemi qëndron këtu. Unë nuk i kam lënë kujt gift pa hedhur në TikTok. Po mirë, ti ishe ai organizatori, ti do t'i marrësh parasysh gjërat, Tani- kur fut njerëz me lojra, ti do të bash Po. përgjegjësinë se ti e organizon lojën vlla. Ti i fut njerëzit tre veta. Po sikur Fabio Lala mos gjonte die mua, ç'a do bëje ti? S'di gjë thotë, po ju jeni gjë tre me sekond. një. Fabio bëj Lala unë përgjegjësinë e kam e prapë. shok. Edhe Fabio Lala mban përgjegjësi vetë për luanin e vet, dhe unë nuk e besoj që Fabio Lala mos ta po, quaj. Tani e kuptova. Tani, Fabio mban përgjegjësinë, në qoftë se Fabio Lala nuk të gjuan ty luanin, atëherë i bie që Fabio Lala nuk ka 300 dollar, është shumë e thjeshtë. Bëj si biznesmen kot. Po profesor, tani ajo unë nuk thet brapa, unë bagazh nuk futem. Nuk Po futem. tani do të bëj një pyetje unë. Ose më sakt, unë të kam thënë dhe për dënim tjetër, ti ke thënë që profesori unë këtë dënim se bëj. Okej, Të kam tëra, thënë, vazhdojmë. Të tëra i bëj unë, po këto O, me Lungo, bagazha, me gjëra, me pjata i bëj unë. Po këto kështu nuk i bëj dot. Të ha krip, ti bie do llapit me kokë, unë se bëj dot vlla. Po mos e bëj, o, nuk të detyron njeri, o vlla. Po thjesht mos e prano, Mos e vlla, mos e prano. prano si dënim, sepse i Tani bie do kështu. jemi shok ne, do ta lem këtë muhabet dhe t'jemi prap shok e miq. Po ta Po, ta njeri- sqarojmë ose nuk ta sqarojmë. Unë le s'kam Po, se i mbrapa dale, profe. 500 euro, se unë Dale, s'mora prit, gjë, prit, vlla, unë profe. dola minus vlla. Prit profe, prit. Me hidh mua 300 euro e bëjmë shok prapë, vlla. Të hedh unë ty 300 euro. Po. Unë do i Unë gjuajta s'të njoh 300 fare. euro që se pranove. Po si o Nuk e ke zotëri, ti me në momentin mua, që futesh Pa, ti. pagoi ky në që u mom- fitua dale, loja. pa. vlla. Ky është ai që pagoi. Pagova unë Nuk që e fitua kam loja, unë, vlla. vlla, unë isha me profesorin, vlla. Unë s'të njoh ty, vlla, për lojt, Po lutem. tani shiko tani, unë tani Po, hodha po, 300 shumë edhe euro. goca, u dajo. E kupton, nuk e kam për gjë, nuk e kam për gjë të edhe 500 euro tjera të të fusi bagazh prej vërteti, e kupton? Po ti më fut për vërteti mua dhe, dakord, po, s'u s'them gjë, dhe Po pse ore vlla, po pse e pranon lojën? Po pse e pranon lojën në momentin se bën dot o vlla? Tani ti do fush bagazh për vërteti mua, këtu në Brazil apo Po ku i di tani? Aty në Medellin afër jam unë. Unë jam në Brazil, vlla. Unë Për them të se nga me... Ka gjithë gjithë. Për të ngatërruar mos u ashtu. O, o, Loko. Nuk është puna aty jo. Po më vlla. futen në Medellin, vlla, unë do po më futen bagazh në Medellin, unë do ta mbyll për tërë jetën TikTokun. Mos o lungo. Po po çfarë Jo, TikTok këtu po e Oria, mbyllë jo, për qejf jo, TikTokun. Jo, është tjetër. Në Medellin nuk më O fut dajo, vlla. amanot kam vlla se më fut në sherr, o dajo, komentoj çi kush jet, kam vlla. Se më fut në sherr, se është një ato tjetër. Çfarë? E, po ja mbathe më ashtu me rob shtëpi vlla, po s'të futa në bagazh, po i vafri ti. Nuk po bëj shaka. Ja. Do më futësh vlla. Ty janë. Në Brazil aty ku je vlla. Hajde futëm Brazil, vlla. Po më E fute kam prapë. Po serioz. mire klok, pse nuk del me kamer ti nëse i bën presion? Po jam xhesh vlla, jam me duar në xhepe. Tani Mirë, o u thash ta profesor. trego çka ke veshur. Profesor. Jo, Lungo, në qoftë se ky e ka seriozisht le ta hapi kamerën vlla, që ta Tani bëj ti- presionin tani, me fytyrë. O profesor, ta bëj një pyetje unë ty një pyetje. Po. Ti ke dëgjuar ndonjëherë që është futur ndonjëri në bagazh pse iku nga loja? Ulla, nuk Po. të tha Miraj, nuk të vrasin tha për lekët, tha, të vrasin për sedër. Po Po, Edhe mua, e Lungo, kuptoj. o Lungo, Unë jam një me sekond. ty o shoku. Po. Dëgjoj një sekond, edhe mua nuk më vjen pse nuk e bëre dënimin, mua më vjen pse e pranove. Fiks o vlla, fiks, atë s'kupton. ne. Profesor, ajo iku tani dhe hajde merrni peng, bëni ça doni vlla, unë nuk kthej me gjë Po mbrapa. hape që kamerën vlla që ta kuptoj Lungo që e ke seriozisht. Seriozisht, bëni ça Po jo doni. vlla, se jemi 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 dhe gjitone, është gjynah ta marr Mua peng. kur të po, vi nuk e- Gloku s'ja bën. këtu do m'japi dhe një drek, do m'japi dhe një verë të mirë. Do me thënë, Fiks. edhe Fiks. do iki i knaqur, nuk më fut bagazh Gloku mua. Gloku po erdhi do Fiks. do marri peng mua për ngrënie pirje pozitive. Ja, shikon, është kështu, ja vetëm kështu të blen ky vlla, se ndryshe s'të blen. Ja. Po ti shiko, shiko, shiko si Do si merr peng. si e rrotullon Lungo. Po, profesor, shiko me çfarë më Është kanë i marrë keq. peng këtu mua. Në Brazil, Luni ja marr peng me ver Barolo, ja ku e ke, shiko e. Ja, ja ky zotria, ja dhe furri, po ja, o vlla, do bësh një përshëndetje ja ku O, tu më tjetë. nga Mitrovica. Përshëndetje, Përshëndetje, vlla, respekte. përshëndetje. O, gjithashtu ju. A merret peng lungo i Fierit, lungo i Fierit merret peng për ngrënie pirje. Ha pi dhe ikën, se nuk ka që lungo i Fierit, është gjynah ta prekësh lungun e Fierit. Kush e prek lungun, ai kur vjen te mua ndryshon mendje. Thot hajt Qa ti jap një bësh drek tani? fuqishme. Ky është i punë cekës o vlla, çfarë ti bësh tani? Ore tani Ja. o vlla, dëgjoj sekond. Dakor do po dhe cekën e futën test o vlla. Ani a e futën, a e futën në test cekën? E, Po. Tani o ore, vlla, vlla, po dëgjoj që që sekond. thaj, ati që i bëri lekët bosh. E fut në bagazh e mban fjalën apo jo Glok? Po Jo, përse se të bëj, s'merret në bagazh edhe një s'merret në një Gloku me- çikoçeto. Në O, çiko o, o profesor, s'merret Jo, me jo, mua jo, Gloku jo, kur të fusi mu bagazh, pse i ka unë nga loja, kupton? Ato Në Cinquecento. njerëzit- Gjë, Njerëzit o, fusin në, Lungo, në o, bagazh Lungo, për gjë, gjëra të rënda, profesor, jo për këto budalliqe. E kupton? Nuk Gjë, shkon. Do të fusim bagazh çiko, do të fusim bagazh Cinquecento se në benzin e kemi për tjetër bagazhimin. Pse re kaq i dobët, o të bëj një pyetje Gloku, një pyetje seriozisht, bëj muhabet inteligjent. Hmm. Ore, po kaq të dobët më shikoni mua ju. Kot Jo, jam kështu, kurioz. kështu mashallah je ti, po ç'e do? vlla? Jo, jo, do të bëj një Por pyetje mashallah je inteligjente. kështu i gjatë je. Jo, jo, do të bëj një pyetje. Kaq i Po. dobët duke mund TikTok si njeri, kaq më nënvlerësoni mua. Nuk të vle- vlerësoj më vlla në, në momentin që ti ikën nga loja ti e nënvlerëson veten, se humbet pikën e Pyetja tij. është, pyetja është. Po, po, Prit heqim ca min këtu se na ushtuan Hmm. shumë profesor. Po Tani- lere mos u merr me njerëzit, o merru këtu me ne. O vlla, o lunga dëgjoj një sekond. Në momentin vlla që bëhet diskutimi për të futur në bagazh, në bagazh nuk futen njerëz të dobët ora. Pse mjafton në rruga që të marrësh për të vajtur, për ta kapur njerin, Po. për ta futur në bagazh ka Hajde. kosto. Ka kosto. Kur i thoj prandaj tjetër do të Varet, fush në varet. bagazh, vlla, i thoj që do bësh gjën e fundit, e kupton? Se nuk po të thot dhe ai për shembull, apo nuk po të thot kush do të kap me shuplaka. Se me shuplaka, Jo, jo, kush është jo, kapur ashtu me jo, shuplaka, nuk ata janë të dobët, e kupton? Se ka këtu që janë kapur me shuplaka. Po. I kanë kapur Po, kështu duhet. pau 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 me shuplaka, e kupton? Si Klevis Çela për shembull, e kanë kapur me shuplaka kështu pa pa pa. E di, I kanë nuk e thënë njoh, ikna nuk- ikna bli Kare. 200 lekë cigareta pra. Ka vajtur i ka blerë i ka sjell, i kanë thënë pau pau pau, ik ndërroj, të thash Malboro, jo Slim, Nuk di ka gjë, vajtur i ka valla. ndërruar ai, e kupton? Po. Kështu që problemi qëndron këtu vlla. Po Që- me hëngër vlla. Të marrim shumë seriozisht Lungo, por mos mos na ver në provë ti tani ne. Nuk e bëj me profesor, dakor? Në provë jo, sepse nuk Ore. është tek unë o Lungo. Tek unë nuk është vlla, po është te çunat që gjuajnë lekët. Nuk të sekond, falin vlla. këta. Do me thënë ju jeni grupi strukturuar loje, do me thënë. Po lozi me grup, Po, po, Lungo, loje, pse loje, si fiks. fitohet loja? Ah, se dia, për zotin. Do me Po pse thënë, o po, si? po, Ore vlla, po po nuk ti los ka- me mua ti kur los, o ti los me grupin. po, ku ti gjë unë i shkreti e dha. Unë di që thash të kapja tre luan, dje, ma se vjen o njeri semi Dubai, a jep mendja, më gjuhën në një univers, pa dashje e ka gjuhën të mua gabim, i kapa tre luan, thash. Dormitor Dodo. Ore- Ore gjuan semi, ore, po ore, po serioz- duhet ta shikosh edhe edhe me ke po luan. E kupton, o, se Ore- dhe gjuan ai. Ore, Po kur i los ore, me Lugo, ne për seriozisht e shembull, keti? s'gjuan dot ai. Ta. Po. O Lungo, seriozisht e ke ti dhe quan ti se do më shikonte, do më shikonte Semi këtu e do gjuante kundra kundra meje? Se di, unë s'të njoh ty vlla, unë të njoh të kam parë një dy të herë kështu, E, unë po- s'të njoh, të themi drejt tani. Ti ke qenë te E, po, live daj i po po. thot vlla jot. Po, Daj po Pse thot vlla, nuk e, ti tani nuk e, pse? nuk e njeh Glokun vërtet ja? Për kohë të plakut, Po s'ka ka gjë, qenë nuk jam te i live famshëm. im, kemi bërë muhabet atëherë me Megin, po nuk është se e Ah, njoh bravo. nga afër e njoh mirë, kështu, më kupton, nuk e di. Tu s'po them që, Ah, bravo. E shikoj si të vjen kuj- kujtesa tani. Të vjen avash avash. po, po e di, unë të mbaj mend, po nuk të njoh kush je, qa bën, se unë nuk hym punë të A tjerëve. do vlla. ta, o vlla, do ta njohësh me që se nuk e mbajt edhe atë dënimin? Hajde, ma thuaj. Do ta njohësh Glokun që Po. t'jesh të të vijë ky, të të takoj në afër. Po mua është e Si bukura, thua? nuk, nuk, nuk më takon dot në Brazil, se unë Brazil jam me qypa të fuqishëm, shumë të fuqishëm. Ore Lungo, seriozisht e keni. Për zotin Ore, e qa po madh, po flet? të betoj. Qa po flet ky Lungo valla? Ore Lungo, qa Qa po po flet? më flas me profesorin, o vlla? Qa po flas? Po për qa për qa janë, qa janë këto që thua gjë? Qa janë këto gjëra? Qa po them, o vlla? Ore Unë Lungo. them, do t'i them të vinë Ore, njëri aty Glok, të po të thoj të vjen në bësh dënimin e bloku tani. djeshëm. E, do t'i them na njëri të vi aty të thoj të bëj të bësh dënimin e djeshëm. Nuk më kap dot mua në Brazil, jo, o, o gro glokut, jo mua. Me sa po? O Pablo. Ju mund t'jeni të fort, po Pablo. edhe unë i kam dy njerëz në mbrapa që i njoh, vështirë është më kapni. Ore, një grup jemi neve, aty aty jemi, e kupton? Unë kam atë grupin, grupin Mm. te te maje e Jo, malit te, larg, po, te Himalaya ku është 10.000 metra lartësi. Po vjen aku. Kare. Ore Pablo, çfarë do bëjmë o vlla? Si do ta zgjidhim Po, Pablo, muhabetin ku me je, zot? Lungo? Po gëzojnë minj tu, shoh se unë do e hash ton, do e hash. Ore Lungo, janë mërzitur këta vërtet? Janë E di ti- ofenduar e di- dje. E di ti profe qa do ky? Ky do ta marrësh për një drek, ti shtrosh një shelek, të të Ah, ngopet ta me mish, keqe të tani, tani më ngopet- kënaqe. të ngopet me mish e të vdesin, të vdesin na mishin çështë, kupton? Të palosë. Çfarë thua? Gosta u... Të paktën kështu do thon, të paktën kështu do thon. Ja, Lungo, ça ça vendi je aty? Si e ka emrin ai vendi ku je? unë jam në Brazil, profesor, mu në mes të xhunglës. Po pyete çika të shokun aty, si e ka emrin vendi? Këtu e ka San Paulo. U vlla San Paulo Bravo, është e e madhe, gjetëm vendi pak. vendi, la ku je aty? Ure San Paulo, San Paulo. San Paulo e ka, eh? po San Paulo është e madhe besoj apo. Lere, lere. Lere se, o ti, unë nuk dua të më detyroj ky se po më detyroj. Lagja, do si e ka futi emrin shokun lagja? tuaj. vlla? Ça lagje je? Ore, Ça do futi ça- një shok- Ore ça ju, do futi qyteze një je? shok- çuna, ju tani për 300 euro do më gjeni mua në Brazil. A jeni në Terezie, Për 300 profesor, euro. Po nuk të gjej për 300 euro, nuk ka lidhje 300 euro si, o lungo. Ah. O ka të bëj gjesti ere, veprimi, e kupton? O profesor, ta mbyllun muhabetin, ti mere si duash. Faleminderit ty edhe të gjithëve që bëm lojra, unë s'kam frikë nga njeri se si kam bërë keq njeriu në jetën time, një. S'kam bërë keq, s'kam shar njeri nga familja, nuk kam vjedhur njeri dhe unë nuk trembe me presione kot do të marr unë të jetë kush të doj dhe Jo, zoti jo, lart. ke bërë gjë, ke bërë gjë më të keqe vlla, na ke dalë nga llafi vlla. Unë ty s'kam dalë nga llafi vlla se unë kam Po i punë ka me dalë nga profesor. profesor. fjala Llafi, Lungo, për e Nuk dalë nga kam fjala, frikë Për nga njeri për asnjëri 300 çuna. euro, re, ka të bëj fjala, o Lungo, i ke E, rënduar. burri, burri për dy gjëra jeton në këtë jetë, për topet edhe për llafin vlla. Po, llafin unë e mbaj dhe di që e mbaj. Po, Më njohin topet ti tre ke, po. njerëzit për llafin e mirë. Tani ti Gloku nuk e di qa pse e kap kështu, po unë po të them edhe një herë. Unë si kam bërë keq kujt dhe si ulem kujt në botë dhe në bagazh, s'hyt kurrë, s'kam për të hyrë kurrë në bagazh. Unë mund të bëj lojra me Po, mirë, shiko simbolike. Po. Ore vlla, ore vlla, ti llafin edhe, po nuk mbajte topet. E kupton, aty është problemi. Koha e ka treguar sa i mbajta unë Amerikën Latine topet e mia. E kam treguar një vit duke bredh Po qa Amerikën Amerika Latine Latine? tek Ore, pull. ku ka ku, ku ka rast më të keqe se shqiptari, ore, shqiptarët janë dhe në Amerikë Latine, tallesh ti. Po mirë, Ja, ka po ti sa hajde. Jose. Lungo, O, o Martin Kuçi si je vlla? Faleminderit o Martin. Takohemi në Fier vlla, kur vi Fier Gloku takohemi. Mirë? Takohemi vlla, po erdha do tu Po. se s'punon çiko çend, po. Po, po të duash ja, kam dhe ca ndihmsa këtu nga Fieri që më respektojnë. po, e do takojeni në Fier. Ku të duash ti vlla, në mes Fierit, Medelinit, Brazilit, Ti dore Po, do Gloku takoj ça profe. presioni Lungo. Lungu se lën njeri në bart lungën e Fierit, e duan tërë. Se di atë, nuk e Ore, di edhe atë. ne të nuk e di. duam, më vëlla, pse ne s'të duam? Po më morët peng ju mua do më jepni drejt fuqishme, kjo është e sigurt. Për Ore, tjetër do t'jap s'merr dot aq- peng mua. Do t'jap, e, do t'jap aq Renato do drejt të presi kur të vesh në Fier. Më presi kush të doj. Po mirë ne këtë po të themi, na krahu jon do të presi Renato, kur të vesh në Fier, Tani unë do s'dua vi të za Renato emra do të takoj. Ore, O, unë të flas me profesor. emra. Unë s'du të za emra, po unë dal në mes të fierit pa frikë se si kam për keq kujt. Renato Tani ku? Saliu, dëgjoj këtu ore, Renato Saliu. Njoh Do të unë Renato, takoj në va. Fier. Nuk e njeh? Për zotin jo. Sa Barcelona? Shikore si benëre. Po profesor, po pse, do më thënë, pse mendoni se ju jeni më të forta, vlla? Kemi Pse të fortë, mendoni kush na që... kemi të fortë? Po, po s'di këtu, vlla. Unë murator jam o, o Lungo, mos u tall tani. Qa po ç'lidhje kemi të Po fortë? sikur. Po sikur po ti na i mbaron dot muhabetin me Lungon e? Se po na vën provë, ne po do të s'po mundi do të bash aq. Dale një sekondë Lungo se kam një shok që ky merret kështu ja me Jemi 800 merret veta ka like, një çuna, një peshkim. bëjmë like ta çojmë 1000. Shpërndani live-in çuna. Njëse- Lungo i njëse- Fierit të kput mesi i lirë meta. Në mes të ku të duash ti në Amerikë. Ore qa thua vlla thot. E, nuk e nuk e nuk e sekond gjë. Ky shoku thot kështu. Nuk është kategori Lungo thot për bagazhin tim thot. Qa thua? Bravo, bravo. Edhe po unë daj Ka thash vlla. thënë ai profesor, nuk jam unë për bagazh, por unë jam hallexhi e burr. Jo, jo, unë jam okej, brend jo, jo, si- botën. Jo, jo, Lungo nuk je për bagazhin Pa atij, është një jo, si njeriu për vetë bagazh. këtu edhe ai më tha prandaj edhe për shaka e bëra. Mas por aqui mesmo? Tani si Po. bie muhabeti? Do Io bësh non apa conosco- mbrapa apo qysh? E Unë lash non o conosco sikur. nessuno. Ha? Non conosco nessuno i thon italiant. Nuk dëgjoj, nuk shikoj dhe nuk flas. Shoh punët e mia. Po kur trokasin të dera ata, i shikon? Kur trokas te dera unë, aty do, më, do menduar qa do bësh. Në momentin që ti të vjen te dera, aty do të mendosh si ta zgjidhësh. Po s'të erdhën, do ta lëm në pritje. Po ata s'të thonë kur të vinë ora. Po po erdhën, le të vinë vlla, jeta kështu është. Po pse, për Tani, çfarë, për Lungo. 300 euro? E ke e ke problem këtë punë që ke bër, çunat i ke zhgënjyer, i ke gënjyer, kështu që gjithsesi Jo, do po, ta po. zgjidhim, nuk ka problem. Po profesor, jeta është e bukur vlla. Prit një sekond të lutem. Pega mais, pega mais. Jeta është e bukur, do jetë e bukur gjithmonë. Vale. E rëndësishme është që neve të ecim para pozitiv, të bëjmë gjëra të bukura për njerëzit, mos të shajmë njeri, mos të ofendojmë. Tani ti ata e shan nga familja, nga mua dhe se është vrarë njeri, do vritë mu pse syra në bagazh të makinës, kjo nuk Ore vlla, tingëllon po ti mirë mua. ç'ke, ore dëgjoj sekond gjë. Ti ç'ke me ata që shahen o vlla? Po, shiko. Te ka o, te ka- Krahaso veten me ata mua, që ju. shahen, ore lungo, Te- ç'i ke këto Po muhabet? profesor, pse e kap me mua ti kaq rënd? Çfarë do të thotë kjo? Pse se Ore kap jo, me një unë tjetër? ore, Gloku ore, Pablo, O, e profe, kanë çunat o, vetë ty profe. se kam unë me tyre. Ky ky e ka keq kuptuar. Jo do të fusim bagazh për të vrarë, ore. Do të fusim bagazh, do të çojmë majt malit, do të lë pa brek. Kupton? Po pse kaq fort Po që që një që ro, po sikur aman se është një njeriu vetë profesor. këtu që më tha për shaka. Po profesor, ta bëj një pyetje unë. Me një gjëra. Po profesor, një Ere pyetje fole kam. lungo. Ore, po këtu janë bërë tërë të fort deri tani në TikTok dhe unë dëgjoj vetëm të marrin peng, të vrasin. Tire Unë deri Pablo, tani, se na futën diskutime. Hajde Unë këto lart po që dëgjoj u vetë me TikTok, lungo valla. tash. unë Ha? po dëgjoj të tërë këtu të marrin peng, ne jemi të lodhur, ne hambar. Unë s'po e kuptoj çfarë po bëhet valla. Atë Në mos e fier thuaj thotë ti do të Lungo. kapim. O Lungo, atë mos e thuaj ti se ashtu thoshte edhe ai bodi, po ja futën me anxhar në kokë. Po rri mirë. Kujt kujt ja futën anxhar? Nuk ka rëndësi. Po Ka tani pasur bëj një goxha pyetje njerëz unë. problem me Po- këtu e lungo. Po mos mirë, o thoj ti Gloku, s'ka ta pasur bëj një probleme. pyetje unë ty. Mm. Ti thua ja ma futën, po ti s'mund të hash anxhar për shembull ose profesori vetëm ne ham, Jo, kjo unë duhet. unë unë s'ha anxhar se kur vi vi i përgatitur. Po kur të vinë të gjejtë pa përgatitur, si Na i jo bie? po them, mos sikur, nuk është ashtu, se është një njeriu vetë këtu valla. Lungo, Po se bëjmë shaka, bëjmë shaka valla, bëjmë shaka po shiko të përparosh, e kupton edhe kur loz lojrat, mbaj dënimet valla, mos u bëj si ca e ca. Me do E kupton se kore. fiton pikë dhe ti, fiton pikë dhe ti, e kupton? Jo, unë dola E bën mirë, minus. valla. Unë dola humbje. Si do? Si Po dola normal humbje, si valla. ke. Ti e di si del barazim, ti tani e fitore, re. Ti del barazim kur futesh bagazh, o vlla. Edhe jem në rregull. Po profesor, ti bën të vinë pika aty dhe mua, pse s'më gjuan mua ti, kape 50.000 pikë, gjuaj 10.000 mua. Që të kap dhe unë i lek, për rrezikun që bëj unë. Do futesh bagazh që ti gjuaj? Në bagazh nuk hy unë, profesor. Nuk bëhet ai dënim. Është i papranueshëm. Po pse e pranon e vlla? Doja të mirja tre luan juve kot thash do bëj një provë me veten. Mirë, tre luan nga ne i deshe ti. Não, alguma coisa tá Po në bagazh nuk futesh. Jo, kurr. Po pse e pranove pastaj si dënim? E pranova se ju ishit tre veta dhe unë ju kërkova si njeri, ju thash, o çuna, duhet bëni një stimul më të fortë për mua se unë e kam të humbur me ju. Kjo Ore, është më kesh thot top. një shok. Po profesor, të flasim Je një minutë. afër San Jose thot, të Ti- vi të takoj, kam një shok Ti aty ke afër. topin, ki te ke topin, ke Po. portën, ke dhe gjujtësin. I bie që unë jam i humbur, është gol ai. Ai Kam është edhe gol këtu. arbitrin, kam edhe sistemin VAR. Tani kam një shok që është aty afër. Ku Thot, është shoku? unë e kam vërtet aty. ore. Hm? Në San Jose thot. Ku është San Vetë Jose? ta takoj. Ka San Jose këtu o vlla? San Roseto. E unë gjë e tillë se s'ja di unë t'ja them emrin mirë dhe vetë e takoj thot. Po të vi takoj vlla, do ham do pi mish, kemi pica, Tani kemi. se ma pse- jep dot adresën e saktë vlla dhja i shoku? Unë jam në, Sa- si quhet ajo, Avenista Paulista, San Paolo. Avenista Paulista i thoj. Avenita Paulista. Avenida Paulista. Po. Okej, po si të gjenë aty është lagje, si është kjo, çfarë është kjo? Po ti thua ta le unë të më gjej ai, po prit, do ta unë do gjej atë, ai do vi të takoj mua ai. Po, Unë do t'i jap një pikë, do ta gjej unë atje. Ka Okej, kjo vëlla, është kështë pika. ky? Po. Je dëgjove re burrazir për sa vete atje? Ka, ka filluar shet pika më duket lungu. Ore babuç, ishe njëri këtë që kërkon shofera për Kroaci. Ore Babuç, Pablo, Opresor. Shumë presion bën ti vlla. jo re s'po bëj presion e vlla, u- më tha një shok vete e takoj unë. Po bëj presion, çfarë presioni? Je i mirësardhur, thot ky shoku im. Po pra, ore po ai për mirë do vi, jo, nuk do vi për keq, ore. Mos u Po bëj- te po them unë, se unë jam me një shok këtu, je i mirësardhur. Jo me shok, Me me shqiptar shokun s'kemi pune. Shoku s'los Po jo, shokun. Po ti të bëj një pyetje profesor, ti thua s'kemi punë me shokun. Po ti apo fut njëri tjetër, po fut njëri tjetër takoj mua dhe unë do do vi shoku im për mua. Jo, ai u vetë ofrua. O vlla, dhe ky shoku im vetë ofrohet. Vetë ofrohet ai. Vetë ofrohesh ti vlla? Shqiptar ton thot mirësardhje. Ja. Okej, thot ky, në rregull, thot po nisem. Edhe hajde thot bashkë me shokun, thot nuk ka problem. Po vlla, po e takove Lungun, i jepi dhe 300 euro për mua. Do më japësh dhe 300 euro tjera më duket. Qa mostre. Si edhe 300 euro tjera vlla, do futesh në bagazh ore. Ore, baj me, po erdhi shoku jo, do, i ma, do më japi dhe 300 euro. Si do i marrësh 300 euro? Se kam për të bërë dhemin unë. Akoma se ke bërë dhembje dje Lugo? Do ta bëj nesër vlla. E di, ky, e di si është ky vlla, o profe, ky është e, tipi pi- tipik, e ke parasysh që mund të të shaj, mund të vesh ta gjësh, e ke parasysh, po nga që e shikon në çam njerimi është, të vjen keq ta vrasësh, o vlla. Po ku e Edhe shikon ndihmon me mjerimi lekët, ti? po. O Gloku, ku e shikon ti? Po jo mjerime, jo e Glok, po se ja fut kodë. Hajde, Ore, po pse e Glok, pse na i mërzite? Po lere, lere, marin çunat. O la që Po janë. asnjoni o shok, qa çuna. Po çuna, na lini raca pa ha mish Jo, keci këtu te shoku im, vila. Unë do merrem peng për Lungo. ngrënie pirje dhe Barolo italiane. O Lungo, Lungo. Se ai emri që përdora, e përdora për shaka na një kushurini i vetë, se më tha, thoja e çikta se është njeriu im, tha, dhe na ajo e përmenda. Tani Pablo më thot Kush që Pablo? vlla? Ore nuk e njas Pablon ti? Ku ti O gjen shok, kush po është? ku njohim ne njeri o profesor. Ku ti gjen kush është Keni Pablo? ne gjë, vlla? hajde ne o shok. Ne nuk njohim O, Lungo. njeri shok. O profesor, Keni ne ta gjë, pam burrë. ty. Hajde tani çoje lokacionin. Ja ku Ku e ke jeti? picën këtu. Na. Hajde, hajde futi i picë. Ja ku e ke, ja ku e ke dhe furrin. Furrin ja ku e ke këtu. Qa jetë Ja, për dhe ne, prit. o profe, a di Prit çike profesor, hajde po ta mbajti vlla, kemi këtu dhe Hajde, flamurin dhe i shqiptar. Ja ku e ke, na. Ja ku e ke flamuri shqiptar këtu. Hajde Ja. këtu, o profe, shive mes Ku jemi ne? Diti se me që po flet, o Pablo. Ci u po të thëmë. Bravo Lungo tani. Për një Ja. orë gjë Lungo, e Gjithë ke pishinën, të shokun gjithë- aty. Gjithë Për një pishinën. orë. Gjithë pishinën. Për një orë e ke tek ajo Kjo ke adresa që pishinën, më e the Lungo. mua. Qa ishte ajo adresa përsërit Ke edhe një çik. peshirin. Pishinën, ku e ke? Ja pishina, vlla. Përsërit një çik adresën e re. O vllaje. Lungo, haja të Po, picën vlla. se do do kesh punë pas picës. Haja të, Jeta është e bukur, profesor. haja të picën se do kesh punë pas picës vllai. Haja të picën. Duk, o profesore, ti çka ka kam frikë unë? Unë kam frikë, thash dhe njerë, kur shaj tjeti nga familja, kur i vje tjetit shpinë, kur, kur e shaj nga fa, motra, nga aty po. Po, e drejtë. Ore Po, ke të për këto drejtë. Gjëra nuk tremem se këto janë gjëra të vogla, edhe unë se ha presionin. E shumta, e shumta në i qok do hash. Po, e shumë ta të ha në i pisti. Në rregull, mos ke e, mos ke dhënë një adresë në një njeriu tjetër ore, do dalësh te adresa. Ure dal unë ku duash ti, o profesor, Mos e s'kam frikë se merr. mua. Mos e merr shoh punë ujsa, nisaj. Jo, jo, do dalësh te adresa. Ka 10 minuta që është nisur, për 50 minuta e ke aty. Tani, tani sot s'dal unë se jam i ftuar në një familje këtu që po ham pim dhe nuk dal sot unë. Unë Që dal- nuk dele po ti the? Po si të le këtë shoqëri këtu unë tiki atje e lem për nesër. E shtym sot. Ktheu, o vlla. Ore çuna, merrni në telefon, thoni të kthehet. E lem për nesër vlla. Sot Tonë nuk të e po vlla. hajde pizza. Thuj na, ba, lall thuj. Tonë të po hajde pizza ku i duke. Ktheu, vlla, ktheu, ktheu. Mirë Lungo, mirë, në rregull. Me pak fjalë o Lungo, dëgjoj sekond. Ti vet nuk del. Ty duhet të të vinë të të gjejnë aty ku je me pak Jo, fjalë. jo, o profesor, pyete thuja, del ditë javë të paktën. Unë kam qenë tërë ditëve të rrugës botës e në për Amerikë Latine më vlla. Si nuk dal vlla. Unë kam dalë me live hapur më vlla. Okej, në rregull Lungo, po është herën e dytë që i ke bërë këto mashtrime gjithsesi. Lungo, një ditë do kapesh, rrotullo nga të duash. Po profesor, do t'jap një lajm pozitiv unë. Po, Grazie. Unë dhe një vit tjetër do jem anë për qark Amerikës Latine, nuk kthehem në Shqipëri dhe një vit. Kështu që i lini presionet dhe prisni kur të kaloj një vit dhe hajde më kapni. Se ore do unë kapesh në Brazil ore, ku ti jesh andej në Amerikë Latine. Ore. nuk më kap dot profesor lëvizjet e mia, nuk i kap doti. O çuna, kush kap Lungon, edhe të më Nuk marrë e mua kap me dot kamer, Lungon. ka 10.000 dollar. Kush kap 10.000 dollar. Lungon, 10.000 dollar. Kush e fut pastaj për më tutje, do paguaj unë më tepër. 10.000 dollar vetëm kush e gjen. Kush i gjen lokacionin Lungos dhe më jep lokacionin e sakt ka 10.000 dollar. E tash Dhjetë edhe me mijë. gjen sot Lungon apo se O, gjen. profesor, O Lungo, i Jep sekond. mua 10.000 dollar dhe vi vetëm në Island, hipi avionit. Jep Jemi 10.000 dollar se do vi unë në Island aty te ty peng. Vjen Për vetë. zotin, për kokë të plakës po mi qove 10.000 dollar, Po? unë i hipi avionit, vi në Island tani, nesër bëj biletën. O qa presioni, kjo ishte i Ja, drejtë po, për drejtë. profesor, Ah, ka Ti le 10.000 dollar, ti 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 le 10.000 dollar te Nazari. Leri se Nazari, më Po. jep një mi për biletën mua, unë vi në Island. Jep Vi në Island, o Ja, vlla. Në profesor, re, ka gjonë se nuk do me në re uk ja vik. Në re uk ja vik, qa e ka e kryeqyteti i Islandit? Në Reykjavik e ka. Shenja profesorit, do me lënë shenja. Klabet e Reuk ja vikit, atje vi atje pi birra, ha pi, knaqem. Po, Bëjmë birra 30 euro këtu, nuk jem Brazil. ore. 50 Lungo i ka marrë masat. Lungo është i- është elektroni i lirë profesor. Në rregull ere Lungo. Do të presim Liri biletën. veprimi. Do të presim 10.000 biletën. dollar, Lungo. Na pre të vi unë në Island tani. se Nisi, unë s'kam blerë- nisi, nisi averit pasaportën, do të pres biletën. Në rregull. Direkt ja çoj unë. Do marrësh Në me rregull. ti atje mua dhe do knaqesh. Pa e më. Dakor. Do vemi do shikojmë balenat. E ke biletën të prerë Lungo, po do ta pres vetëm vajtje, nuk e ke vajtje ardhje. E bëj vetë kthimi prap mbrapa unë. Ore, kthimi po e gjete rrugën ti shpëto ik beje po, vetëm vajtje do ta bëj biletën. Ore u këpus mes. Unë dal ku duash ti më vlla, më thuaj vendi vi unë thash. Në rregull do ta shohim, do ta shohim Lungo. Fal vlla. Mirë se të vish Lungo je i mirëpritur, do të presim biletën, e ke biletë të prerë. Qetësohu profesor se jeta është e bukur, kjo është parulla, me këtë ua ha zemrën njerëzve unë, Të pozitivave. ndrove mendje nuk do vishe? Do vi vlla. Ço lekët Ore ti, Lungo, unë jam që këto muhabete Lungo. Tani Jeta Lungo, është e bukur. do ta bëjmë një lojë me dënim të hidhesh në pishin me gjithë rroba. Hajde. Ça do Me- bëjmë? me- Ça ça Me ke do bësh? Me Laçianin apo me Nazarin? unë bëhem me Ors Nazarin vlla. Me Ors Nazarin, në rregull. Tani do të them një pyet gjë tjetër. Atë të Po. bagazhit e harrojmë se ajo nuk bëhet se s'për të bërë kurrë. Ore mona ikë nuk na hidhesh në pishin? Jo, jo. Ajo e bagazhit e di pse e pran e, e do troshti. Unë E s'më di unë, e pëlqeu di, se e. ju ishit E di. la, ai, Lala po gëzonte thoshte të e fusim bagazh. Po të futem unë bagazh. Nuk, Dhe po, me e profesor, keqja ishte se do futshe me duart e tua, pa le të tjerët. Problemi është se unë nuk i bëj këto lloj gjësh profesor, se unë i bëj dënime simbolike, ti bie me kokë, këto këto i bëj unë se janë simbolike. Po. Ndërsa bi, ndërsa dënime humiliante nuk i bëj unë se ul veten time dhe unë jam Lungo, pozitiv. e vetmja gjë që unë të them është kjo. Ne japim dënime kështu kot sa për të mbledhur audiencën. Për shembull, e them unë Lungo vishu me fustan. I thoj, e, profesor, o pa njerë të tjere. Jo me fustan, thoj, o vlla, unë vishe me pantallona, e kupton? Op, tërhiqem unë. Bravo Lungo, thon ata, e bere profesorin bëj hapa mbrapa. Profesor, do ta bëjmë E një dënim kupton? tjetër vlla, bëjmë një dënim më të bukur. Ha, Ti fus një kafe unë drejt për drejt. qa kafe kështu vize? Kafe boliviane. Është e mirë? 98. Po do bësh tre kafe. 6000 euro. Ore tre i fusun, tre. Tre kafe kështu, pap, pap, pap. Pa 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 pa. Pastaj pa Okej. për pishinë, hidhem dhe pishinë unë. Në rregull. Hapim lojën. Po prit ha buk njerë, unë s'kam ngrënë pizza, do të ha thatun, pastaj do marr vetëm qaf. Hajde bëjmë këtë pishinë njerë. Bëjmë këtë me Okej, pishinë. hajde bëjmë këtë me pishinë një. Hajde çuna jemi 1000 veta, na bëni like ta çojmë ja 100.000, jeta është e bukur. 1400 veta çuna, sot Hajde të te vdes burra gra. Lungo. Sot vdes Lungua. Jemi Lungua, 1000 veta të Ai te ta shkatrojmë. Tjetër po që jeni 300 veta Profesorin. live, po 18 pikë, mërë, po turp me na. Po, jeni do si Po nuk jo, a jeni, jeni po. çik më aktive. po. Futoj të gjithë me Tek like, çuna dhe goditje, goca. herë të. Like, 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 Gjilani like. të zot. Ha tek goditje herë të është bu. Brukseli pa Po, lojë, po, çuna. mm, lojë. jo. Mos e çuna. Lare telefoni me një vend edhe e hidhu O, mesazh. zoti ma sa i ftohtë uja vlla. Jare po fute me pantallona vlla. Futu deri këtu. Ore deri këtu unë e mbaj dënimin. Makinë s'mbaj dënim. Ja. Okej. Ah, ju tore çuna. Futu ore. Ah, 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 Ulu ah, poshtë ere. ah, zoti madh. Ah, ku luje çuna. Po, mo- Nga i mos e nati ke jo guri- profesor. Mos e kishe gurin në xhep, ore, mos e njoh bere. Jem re, ah, zoti madh, ah, ku po unë i mbaj dënimet. Po dihet desha vetë, se desha vetë gacmu. Na Në morë rregull. gjama. E po nuk e hengra unë, nuk reagova, se nuk më Jem peshkon rregull, ja, dot. ah, ku luj, po, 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 po. Tani s'kam pantallona, vlla, me gjithë rrobe, shka. Shumë mirë. Hajde, në qa do rregull. tani, do t'i fus një kafe mbas buke. Tani dëgjoj sekond Lungo. Këtë loj, po humbe, do pish tre kafe të të shikojnë njerëzit live. Po tani po piva kafe unë live, bllokohet live-i. Sa si ta gjejmë te, si ta rregullojmë? Ti kafen pije për qefin tënd, Po. dënimin tjetër e ke, do hidhesh 15 herë në pishinë, do hidhesh, do dalësh, do hidhesh, do dalësh, do hidhesh, do dalësh, 15 herë. Nuk hidhem, nuk hidhem dot se s'ka theksim. Zhytem 15 herë kështu po. Jo, kështu. hidhu kështu ti me këmbë, typ, dil. Një hajde. Ço e Dil. lojën sa jam i njomur tani, ço e lojën. Po çuna, ha, pa, 15 herë. ndihmoni me mua Qa do pak. më gjuash ti mua, qa do më gjuash? Avion, Avion një apo dy, sa, një. një. Hajde, ço e lojën. Hapeni lojën, o çuna. Hajde Oj, këtu lojë, çuna. aver. Ora, ky averi është shumë i bezdisshëm. Ecim Ua, tërë me ver. like, çuna, ecim tërë me like, ec ta marrim një po na merri një një lojë një like, po se s'po ju kërkojnë e gjë, like Qapa, ti. vlla. Të gjithë tap tap dhe shikoni kush mori dorezat. Po tash edhe të pisha e burr. La të dhe pa buka vlla, ata po hanë minç keci me Besoj ver se parolo. s'keni në shpenzime mi dhanë lajkët. Ta bërë ruje që na prit marri Ata gotë ver shohin mirë që parolo. keni me ba. Një gotë verë të paktën se ngel edhe pa verë. U Nazar, alo. Sa me pyet Aldo? Me qa e kena? Hape lojnë në shok. E Me kanë çfarë bën kena, bosin këto. E Ore, kanë do bën ta bosin. hedh 15 herë në pishinë. E kanë vu bosin. Sa do marrë djalë? Po Duara çuna, çuna. jemi lajke, kisha motën Po për çuna, lajke. unë do me një bu. serioz. Ti më. ma Gjithë ver prap prap parolo. çuna. Verë, duke bërë ti dënimin do pi unë verë. Ma nxive jetë, do hidhen 15 herë pishina vlla, bezdisa vlla. O vlla. Lejohet hidhesh te pishina vlla. O vlla. Të hidhem te pishina lejohet? Aty të hidhem lejohet? E po mi po hidhem alla, ça të bëna amorin qa profesor, do hidhem akrau andej ta shikosh, po e le këtu telefonin. Prit. Re, respekte për atë që tha bëj ça duash. Hajde Lungo. O çuna, po si na. Uh. Shikoni ore, shikoni, ti hidhem këtu, shikoni. Po, po, Hidhu. po, Me kokë apo me këmbë, the me me këmbë. kokë, me kokë. Ore hidhu, mjafton, hidhu, dil, hidhu, dil. Po, një. Hajde gëzuar. Të paqim Lungo sa malet. E do kështu me salto, ta bëj dhe me salto, na. Po, Dy. Vazhdoj. Tre. Jo telefoni. Ta kere. Bëni çik like çuna, bëni çik like se na zori këta në alkool, ja atë. Like, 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 like për atë tabelë. Pse se ish bluzën legjendë? po ma, Udra, ku je më Udra, ku ke unë gëzuar të gjithë çuna kot. Atë. Qa të kërcime bo legjendë, më se ka ngur. Pes. E, po kena shumë kundërshtarë janë ne, po qa me fitu. Gjasht. Shtat. ato Po, u top me fal. gjithë birë me maru, shpejt ma, gjyshi. Aj, Shipi, shipi, prap, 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 me maru punë, shipi, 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 shipi. Po po. Nent, ke dhe gjasht. Foli tabele jote këtu, ça është kjo? vlla? Ka gjë, jo, vazhdo. Dale se u lodha miku unë tash trembë, shiko ti. Po e ke të shtrembër, o vlla, nuk të iku, e ke. Lungo Spider-Mani. Por e bëni çik like ju e çuna tiki tabela apo. Hidhu me stil pinguini 6 herë tani. Stili pinguini. Me kokë. Jo, dur të myllme, dur të myllme. Si stili pinguini, thotë. Si, i myllë dur, e? 10. O dobe, po qa është u bërë se pishinë është të frikaj, dhe bërë aty ke Lungo pishinë, kam Që ku të myllë dur të mek, si një pinguini me dur të myllme. Ej, hapi, pa. 11. O dobe, o çuna. 12. Bravo, edhe 2. Aty në çuna që majnë Lungo aty rrugë zotin. Bravo ju qoftë. Hidhu këtë të fundit me saltro. Qëlloj shpejt janë shtash, Ols. Në San Paulo, Brazil. Ashtu. Brazil. Iku telefoni i bëra të gjitha, po. Në rregull, je korrekt. Po dhe u djeg telefoni, ja ble profesori akull të ri 5 është. Pse i është djegura? Ha? Jo, I bëra për ujë akull, akull. Ujë akull, valla, bris, s'di qa thotë. Shumë Ngrohe thotë, çik bën ujë dhe vllai. Futi një vizë, futi, futi të ngrohesh, pije një kafe. Duhet ty të marrë robin brenda për janë i lagur. Marroj të kame, është bosh. Nuk nuk dëgjohesh mirë tani. Po iku prish telefoni. Ja, pe hajin, ja, pe hajin profesori. Po, tani po. Gjon, Po, tani e Tani, fiks. Gjon. Po, po. Di që aftoti valla, shumë ftohtë valla, sa është 18. Jemi në, në mal këtu, jemi në mal valla, në Asmurës. Ça ça dënimi do t'i japim o Laçen? Prit, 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 prit cigare valla. Pa këtë punë je vetë në onë ati. Ure pantallonat si do vetë e dhoma t'i marrë. Po do të marr rrobe tjera valla. Se di unë. Jam te dhoma atje. Ko mos ka harru, mos ka harru kafe në xhep. Marr si pantallona valla. Të kuqe ti atje te dhoma. Jo, ti pi 10 thot pa ndaluar, vetëm ti thithi, kështu ti mbaroj ti. thithi. Pantallona dhe një bluze. Po jo 10 copë, si pi do 10 copë, si shi modën. O Lungo, Sa doni, doni pompa, 50 pompa tani Jo, hajde, jo. sa të vinë rrobe. dënimin tjetër e ke me Luan, Wow, po humbe, me Luan? po po. Po humbe, do pish 10 cigare pa ndaluar. Fik ndis, fik ndis, fik ndis 10 cigare. Jo, jo, dy, dy viza e tre cigare, po. Jo, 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 dy viza tre cigare. jo, jo, dy viza tre cigare, jo. 10 cigare ti pish pa ndalim. Po ti, ore, ti mos i thith poshtë olla, ti vetëm digji. E kupton? Po, Profesor, nuk be. A, i djek, po, në rregull. Po, Po bravo, ti thithësh që bravo. të digjet, e kupton? Bravo, Ja, pa, bravo. e, dy të cizme. Hajde, I thithi, hajde, ti thithi fort. hajde. Me Luan. Po me Luan. E, që Hajde, më çuna. Cigare. E, pash zonë jeni 150 veta, Jo, furni jo, po të me jo, lajë. Po do t'i pish deri në fund çdo cigare. Po, po, cigare ti pije. Ta kartë dera ta. Ha, ju kanë zemër Janë shpje. atje, ja si. Cigare ti pi. Ha, pa, Dhjetë cigare. Tani më mi që i i të vogël, se nuk ka se të shumë. Ka mu bu kafe në vlla. E, Kafe të higa, ketë e pishina. Higa, higa, profesor Lungo, Olf, higa, no. no. Po të paktën ja lan borxhin Lungos se e, qenë tu na e mor peng Lungo. Lungo, peng tani nuk të merr kush, mos e rri. Jo, kafe. Profesor, tani, tani jemi barazim, do më gjuash një balen dhe jemi barazim. Qa balene? Më takon një balen se unë, ju jeni më të fortë dhe unë e meritoj për dënimin që mbaj. Po atë dakord, po jemi barazi me dënimet. Tani u lamë. Ura, mos Jemi shani lamba. se O profesor, e bëjmë live, dëgjoj gjona, çik mos be shani, Olsi, pa, jena shok. ti simbol pozitiv që ti ke kapur shumë gifte dhe je shumë i fortë, më takon një balen mua për stimul. Nazari Simbol po i është një takon ta taksi. gjuaj. Një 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 balen 2000 2000 lekëshe. Nazari ti Profesora takon. unë. Jo, jo, Nazar të profesori, takon, ti. profesori, jo ti vlla. Profesori, Profesori. thotë, unë të dhash fitoren më Ti e ku ka me o Nazarin Jo, o ti. ore, Desha unë jam kena me unë jam njëri tjetrin, kundërshtare, nëse s'ku me kam me njëri ty. tjetrin kena të gjithë. Tani ky profesori s'ka Ka se detyrime ndaj meje vlla. Detyrime Jo, ndaj mo, te ka gjëra. ortaku. Unë kam det- detyrime me ty deri në vdekje Lungës, se jena shok, jena bo vëllezër, jena Jo shok. detyrimet më gjuash mua, po merr kozakut Jo, jo. ja hapun. Po po, fute. O Kozak, se ishim dasë u zoom e sa u bashkum. Qa ndodhi, o prof, ama. Po çuna do bëhet nami tani vlla, bo Sa libi, bo profe, do më u bo me libi. Kozakun. Hajde. Qa ka ndodhi? Unë me kozin ti me lungën. E, pa, Bo e, pa, libi shumë si ti kartera çuna, ka bo puna, e, libiane. S'e di se s'më doli se kush të gjuante, nuk e pash Jo, kush jo, si. janë çuna të kështu që rrinë këtu ke unë për zotin rrinë për herë. Na i herë s'gjujnë fare rrinë. Ama, Po, Lungo, kur bëhet loja kështu, Respekte. Lungo. Për cilin do që gjuan. janë Po, Pablo. janë të rrezikshëm. Kur bëhet loja Po serioze, çuna, janë të shumë rrezikshëm. faleminderit, do të flas. Po kështu nuk gjujnë, e them rrinë live nuk gjujnë, gjujnë në herë valla. Respekt të gjithë, shumë faleminderit gjithëve. Po kur është loja Pa qa serioze, borxhe atë lojra të tuaja fikim kush valla, bën ajo po. po. Po çuna na falni se unë i futa Nëse ka ndonjë të bën. një një shplarje se isha një jo po u lava çik. Ndoshta u jap edhe një çik. O Lungo, a Po. bu valla. Po kozak tani të mlesh sa s'kam një të merrem me ty na Kozak, lera ha apo. buk, kozak, ha buk kozak, se s'ke drejti është, ne kena ka 2000 veta live, ti ke 800. Kush ka Tani na lera 800, apo unë kam po ta me ne tani vlla. 2500. Po ta njeri Dhe vlla. jemi Na ne lera më të apo. fuqishmit live tani, Unë për kam kam kam. 2500. Mos na shaj me, mos na ofendo se s'kemi në na Unë kam lera fitu apo. 2500 euro, orce. Po si, Ere, ku shan 2500 Kozaku, euro vetëm Kozaku nuk shan, që ke këto muhabete. Po, Po ta sheku, pa blok. Wo Godfather! Wo çuna, wo Godfather, wo bo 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 bo, a ver ik 300 vet, veta a ka ver. olci, thot njoni. A ver ik vet se tani do Ku me ik? tani do Qa ka plasi ojci, inati, ma? a ver. Unë kam 5200 veta live, më hon. A ver, Po çuna do bëni çik like ju njerëz të mirë. ik vet, a ver. I thoni Klevis Çelës të mbylli live-in të vit bëj like te Kozaku. Ke kozaku, ke averi, Bro, ke pa, profesori dhe ke Ajo ti Lungo. profesor, aman, si ta marrim atë olcë, lutem. Ti të Po marrë. profesor, ta çoj dhe një herë foton unë ty, e ke bezdi. Çfarë foto? Ja. Ja. Bravo Lungo, bravo. Bravo për çunat aty çuna. që kanë bërë shqiponjë. O ksha zemër, e keni bo atë lojë, jeni kardere. e, Bravo. si qa jemi. Bua, Për zot, tre po, çuna, për 57, tre, për tre, po, për kozako. tre, për tre. Po Nazarje, po ma forcë Buar. Nazarje. re. O kozak. Profesori, ti qa bej? O kam kardera unë te, o Po, kozak, profesor. zaku s'dum vere, Tre, kozak. Oria. Do takona o dulle. O Lungo, avullo, vlla. Avullo. Të fikin Ti llap. qa Tre për pëlqen pesë, te ty tre për mua? pesë, tre për pesë, E për tre je për pesë, elastik ti. O Lungo, 57. Po. avullo, Për vlla. tre për Ua, pesë, shok, tre qa po ple, bëhet, tre o vlla, ple, ua, këta se po që nuk 57, qa, qa ke bërë, Për tre brother? për pesë Ka çuna, dalë për tre dora për pesë, fuqishëm, dorez, duhet dorez, të dorez, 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 700 dikë më latë në televizor vlla. O Lungo, Çuna, avullo, si vlla. kjo tjetër, o çuna, Dy, futim na ore, njërin njëri, tjetër, dorez. futim na njërin tjetër, O, mos i leni ple. në radhë ta. Oria. Mos i leni në radhë profja e, e Kozakut. O çuna shtyti dorez, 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 dorez. Suna, gjurin e pikë. Kardër, venja. Olci te shtëpia, mban mend që mori te shtëpia më dha dark. Ku je Ndrimani, ku je Ai çuni Bablok? Më dha dark, më dha dhe 300 dollar, më dha 300 euro, është edhe tot njota një tjetër që ma njoti i Shkodrani, ka ardhur dhe i shqiptari që më dha 300 dollar, është këtu me neve, solli Barolo dhe Merlot, qa isha ajo, se kam harruar emrin. Dhe ai çuni është i njëjti. Ai çuni, çuni i mirë që mbajti te shtëpia. Respekte, respekte për atë çunë. Është shumë çuni i mirë, fantastik, njeriu thjesht, por shumë i mirë. Edhe unë i thash, U tha me Faleminderit. Mo, Ai s'do të dali këtu se s'do të shikoj punët e veta dhe unë s'du probleme vlla. I thash Jo, Asemi se mos ma dalin thuj si çuna. të quajnë i thash Se unë, Ata janë punë të veta aty. jam punë veta dhe unë i Respekt, thash respekt. edhe emri i thash dua ta di si të quajnë ty, i thash se nuk du me e dit. Je dakord ti? Super, mirë i ke thonë. Kam punë unë si të quajnë qa bën, ku rri se Ropit mund t'i shpëtoj goja, pino i ditë më mirë mos di asgjë vlla. Siç e bëra në Kolumbi vlla. Ore, Unë Klevis s'di asgjë. Çelës i ka ik truni, o vllaj. Po lero qa i jep rëndësi kotova, qa është këto? Le, ma i ka mbaruar punë vajlisht. Le të Klevis Çela kishte hapur gofon, ta profe. O Kozak. E të rrimë ato gocat ajo. Po profesor, ta bëj një pyetje ty Kam vlla. gofon prapë. ore. Po, Profesor, po Lungo. Lungua i mban dënimet, pranoje që i mban. I mban, ore, nuk po them si mban. Tani, te rruga ndalova mes rrugës atje, bëra Po. pompa mes autostradës, nuk Ol- është e lehtë. O Lungo, qa menimi ke për atë Klevis Çelën, vllaj? Me vit Çela, unë s'duhet ta gjykoj se nuk e njoh, mu më ka respektu dhe unë duhet të rri neutral. Neutral, duhet të Ore, shikoj nuk punët e flasim për mia. neutral, qa mendimi ke thash, ore? Për mua është shik punon, është, është do të çoj mban shtëpinë e vet, rri me maman e vet, çuni mirë, Kujdes. mban familjen, kaq, se ça bën Po, ai me bixhozi. tjetër, unë nuk e di. Tani, Bo 47. Punëtor, njeriu mirë, tani di gjë unë ça bën ai, unë s'duhet të flas për njerëzit tu shoku. Unë duhet të shikoj punët e Allah, po mia. 4. Po 47. Katër shtak. O ksha zemër. E ka fiksim, po, po, e ka fiksim. BB-ja, kush është ky Po jo, ha, BB-ja? si je mor jo. O ande, ta o ksha zemër. Pas isha i BB-ja i shoku im, po. Nuk ka mu ça Dorez, bëjnë njerëzit, Dorez, po, unë i unë doni nuk Dorez. probleme. Pra, po, po. Unë do boni çik like. Klevis Çela vlla ka lënë 2 milion euro vlla. Futuni çik, futuni çik Dorez, Marina, Ti leri, dhe- tha, kam dhe- lënë unë 5 milion euro, kam lënë unë 5 milion, e ça i bie, jam i keq unë? Mirë Vlla profesor. Klevis Çela është shumë djalë i mirë. Po nuk e pranon ajo, po ti. Po jo, ha. Snipe, snipe në i tjetër, snipe në i tjetër. Nuk e pranon, jo tulle, po më gjujnë në gjë, më. Po tu e me traf kozak. Palat, po, Ore, Loropiana, po ore, gjujnë ore, pra. ti, Loropiana, ore, kush është, Tazani? po blok? Nga vllai. Kush është Dulla, re, Dulla, kush është? Dulla, kush Dull? Është një këngëtar i famshëm? O vlla, është nuk është Dulla këngëtari, Është është i shoku Dull tjetër. Kozakut. Po Kanë Dulla, bif. vajte gjujtë te mua Dulla, gjuaj një lungës e burr. Po ç'a të gjuj ty, më? Kanë bif me Otiarin. Ama Dulla dhe me një Kozakun. lungo se. Po Dulla, gjuaj një këtu te mua vlla. Po ikë se nuk gjujnë njerëzit ashtu si me noti, më. Po Dulla ose ai banda 313 që janë ata, ku jeni e vlla? Finemia, hajde një te mua burr. Nuk Finemi është i fortë, po eri Finemi s'ka TikTok fare, zemër. Pengët po ja vend tërë Amerikën Latine. I Nuk qa gju qa do Finemi, bëj me nuk gju vlla? Finemi kundra Kozakut se e ka çum lagje. Te Finemi e ka shok Kozaku, hajde Finem, gjuaj Janë një çuna te mua, lagje, burr. është shumë. Jo, më se të gju Finemi, rëp me të pa për kokë familjes gju. Kanë Se pasur rëp me saktë, kopasa të i ka vegjël. vënë këngët e, e Finemit në çdo vend Kolumbi, rëp. Po, Ka zotin gjujt e Suadës madh, ai, hajde nuk Finem, është gjuaj, djali vlla. thjesht Finemi, rëp gjun. Me të pa të gjun, ta garantoj unë. Po si, ka TikTok ai tipi Se mendoni taku? se se ka Po pa. ka TikTok, mos si s'ka Kush se TikTok. ka pa lungu Mos në është aq i famshëm Kozak. lungo sa ta ketë parë Finemi, mos ja fut. Po vllai, çdo vend, çdo lokal Tiranës përflitet mua emri Lungës, o, o profesor, çfarë? Asnjëri se një. Sa thua? Është i famshëm, është i famshëm shejtani. Po, Je gabim profesor. Të të njojnë? Gabim, o profesor. Mua më shikon dhe Edi Rama me Sali Berishën. E shikojnë këto o profe, me rob shuj, e shikojnë shumë njerëz vlla. Po thua, edhe Edi Rama. O vlla është për të qirë maçin ky vlla. Ë. Po Kam po. bërë keq kujt. Vetëm mirë kam bërë. Po Koza, fol mirë Koza. Ka vlla, fol mirë. Me rob shuj s'tash. Po më qe i famshëm Fol do. mirë ka vlla. Le mos na mos na prish të rezit më rob. Na lera. S'tash gjë më Du vdek. fort më vdek shërop, mos mos e Nuk vi. tha gjërave, ç'a tha ato? Po s'tash gjë më me rob shtëpie. Po ku di unë çfarë folje është bë ky gushu. si? Jam thënie vlonjat që Oh, vlla. good father. Do vito Po çuna, Andrea, po na Uona gjuni. Azar. Klevis Çela është duke na pritur o Olsor. Oh, good father, ke dore. Ble, ke dore. I ke takoj edhe takoj na Lungomar. Ta kënë Lugomare? Po. Po profesor, po profesor. Po, E, Futja po, edhe një tjetër- vizë dhe pastaj hajde foli E, profesorit vlla. Ta bëra bukur di e thoj qa duash, Allah. Ju re bëre shumë mirë, edhe unë ta dhash përgjigjen sot. Lani Po, e e di qa veri pëlqeu? good father. Po profesore, di qa më pëlqeu te ty mua? E more me sportivitet. Po normale se e kuptova Po, po. skemën. Po, Ti po, doje ti. që unë të merresha Po, me ty, Lungo, po po, unë nuk Lungo. merresha me ty. Ata të profesorit kanë bë lanet ty, kurse këta të mitë s'lanë as i llaf, as i mesazh se kanë shkruajt. Gjithë ata që gjujtën Jo, re, s'kanë- jo, se dhe profesori do i zbusim ne Allah, do na japin drek kur takohemi. Ata mbajmë. deshin me të marrë peng, o shok. Ata deshin Donin me marrë peng ti- Lungon, Jo, ne ne. Ate, Ata të kishin kërku ata, lokacionin. deshin. Lungon morëm peng. Nazaro 1 me 1 finalja. 1 me 1 finale, o çuna gjunin e gjë finale. Finalja çuna dhe kemi doreza. O Barbara, na gjuni gjë. O Dulle, po na gjuni gjë më Dulle. Ani për treshi, te gift për tre, Çuna, kemi ecë, I dhe kuroni doreza. fun kamarier se të ka rafama, shif sa gifte ka marrë mërë qifsha rëp. Vetëm mu s'po fitoj gjë Ka sot e marrë profesor. 250k gifte sot, o qifsha motrë. Unë në gjë mua, burse la Kara nama. fama, unë fitoj miliona, ti më dhum kara fama, atë qifsha rëp. Gjujt njeri mua i gjë, profesor. E di. Gango të arran qaba, thot Wow, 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 wow. Ka i gjujten, më. Wow, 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 wow. O the Godfather, atë më gjujte më në gjë, ma, o father. Wow, wow, oh O my father, god, po më gjujt. Lungo. O father, O, gjujte Nazar. vajtat në gjërë, se ortak me Kush profesorin. është ai good father, Allah? Kush Pa është le ai? çakarin duhet ty kush është më. E kena shok më bre, e kena shok. Kush është ai good father, Allah? Good father, më gjujte më në gjë, bur. Good Iki father. Kush të- është good father? Olsi, kush është good father? Po është njëri shi shive nga emri duket. Po hajde gjue një te mua, Allah, Po pse me të gjujt ty ta ka për borxha? E, Nazaro, jam në Barba, aeroport, respekte, thot, pa dhe pistoleta. çfarë do ta shikonte Olsi, thot. Tek ajo Good loja. father Ja, është se Semi, ke lona Allah. verin veti Po thuj. la shurra, po hajde la shurra, Allah, të vi la shurra, Allah. Do vi la shurra, do vi. La shurra është La tjetër, shurra, la po shurra. hajde. Po çuna gjuni 30 lule, më duhen 30 La lule të shurra plotësohet është galeria, 30 lule o çuna. Po mirakël. Seli dhe ky la shurra, Allah, të gju një avion, Po çuna, mua me 30 20 euro lule. mbrapë. Po çuna, Po çuna 30 lule. rë. po gjuni mua me 20 euro më keni lane, lat nama, por turpi boca, Allah. Ere vlla. Po çuna 30 lule i person rë. Po pa legu është ai. Hajde Franco, Muaj edhe ka gjë, me po. stopër. Alex, bravo, Alex Matshi. Bravo, e mush Alex. Prit tani, Alex. Tani Pablo keme gjyq çto Alex. TikTokun.